Diasporës, E morë fjalën vetë, problematikë. s'ke nevojë për pyetje, mirë, dakord. Se Por po sa na i po ndiqe, flasim për këtë, se po flasim për këtë çështje, kjo është çështje edhe për sa i përket Dakord. votës diasporës, shumë komplikacione do ketë. Pse? Sepse nuk është shumë e qartë me atë që shohim ne. Sepse problemet e diasporës i din diaspora. Problemet i kanë ngrejtë shoqata e avokatëve ku bën pjesë Zoti Alimalli. I kanë ngrejtë shumë në vendet e tjera, shumë shoqata, shumë federata. Edhe mezi e bën edhe këtë votimin e votës, okay, t'i quajmë për faleminderit që e nisën një rrugtim, por problematik do jetë. Si i mblodhi ai zet kryetar bashkie atje ai kryeministri jon. Edhe tha bëni çmosta. Bëni çmosta se nuk i kemi mirë punët, janë 1 milion vota. Por si të thash edhe përpara, diaspora, problematikët e diasporës i din diaspora. Nuk i di Tirana. Nuk i di as opozita, as pozita, as jin, Po as prandaj janë gjithë vendos koordinatorët. kryetarët. Për shkak në rastin e Zotit Rama në fillim me theksova unë Luan që Zoti Rama ka caktuar nga një koordinator i cili besoi me këtë do merret. Me evidentimin e problematikave të diasporës, me komunikimin që është bërë Jo, juve, na s'do ju merret ka me... telefonuar dikush t'ju pyes me që jeni dhe kryetari një shoqate me komunitet shqiptar në Itali? Telefonatët nuk kanë filluar tashi. Nga kush? Telefonatët nuk kanë A, nuk filluar kanë tashi, tani. filluar. Telefonatët nga filluar kanë kohë. Kanë kohë që du... Po, Po, pse këta pra, e pse i zote ke këto Alimali. telefonata? Mas jaro pak. Jo, ka telefonatët të ndryshme, si nuk pasë telefonatët. Ne bëjmë pjesë në gjysmën e Italisë. Edhe kemi bërë shumë takime. Por, ne nuk korruptohemi shumë letë. Ne nuk korruptohemi fare. Nuk korruptoni I fare. bëjmë pjesë edhe me Zotin Genti që thotë jemi pak, kena pak më lek më shumë edhe korruptohemi më lek se kushton më shumë, por nuk është që Se këtu ne doja të jemi përgjegjësi. ndalesha, te batuta e Gentianit që tha që vota diasporës është pak më shtrejt për shakatha nëse do duan të na Bra, korruptojnë. ne jemi përgjegjësi dhe kemi dëshirën që të kemi reprezentues tanë që janë në diasporë. Kemi djem e vajzë të shkëlqyer që kanë studiuar në gjithë universitetet e Evropës, njerëz me dinjitet mall, njerëz që janë të kulturuar në Europë, nuk po them se edhe Shqipëria ka edhe më mirë se sa Europa, por duam reprezentues të na reprezentoj diaspora Në që parlament, po në pret parlament që të ketë ta kemi deputet, çdo. Urdhë? e pret që të ketë deputet të cilët vinë Po nga pse unë do diaspora ta në parlament, se këto e pyeta dhe Gentianin pak më përpara. Po, qofse më menti mbledhen që bëni Rama, do më thonë ato që bëjnë pjesë në si thonë, në kryeministri, ato që bëjnë pjesë në majorancën, i kanë nxjerrë në fushat, kurse të rinjtë që i ka marrë nga Greqia, sa i atje synon, se Italinë të harrojë, po nga Greqia synon Po pse Rama, ta harroj kurse i Italinë? marrë Pse ta pjesë, harroj Italinë? Se Gentiani po të nuk harrojë kur e Italinë se pyeta nuk unë. vjen, Rama vjen në Itali për të hongë të so bukë, pja makarone, vjen thot dy thashë theme, edhe marrohet siç e ka bërë gjithmonë. Nuk është Rama politik bërës për diasporën. Por, Asim, si ta kosh në zotë e animarë, kur erdi në Milano e mbushi plot, të lutem tani, të flasim Po, edhe nga Durrësi, po, me nga Durrësi, nga statistika. Tirana, po, të them unë, nga Durrësi, nga Tirana, nga Shkodra, ka gjithë për gjithë me vete, edhe në Greqi, me vete, pa di gjysmën. Se ne dje kemi linë, nuk i dim gjëra, se ore nuk mund të hush i syve ne, dhe të harrojnë, nuk mund të bëj rama me diasporë, zbesoj. Ma që, nuk po them një s'ka pas, se ka edhe socialist, nuk po Se them jo. ka